Let's push. Šéf má taký. Predpak tam určite tá arma. A merečka. Enemy UAV overhead. Ah, Infinity rifle. A jde, jde, jde. Šo me, a disa je forta? De čím kusem je kumže? Uj, čak, uj. Bravo. Čovječ, znaš, zbubojem mali lopta. E dođa nja oni, smao nja. This way, move it. Voilà. Mostra. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Gas inbound. Marking the safe zone. I vrava, to su ne njokame. To je kitarma. Eška. Očekuj njava. No, kao shield. Zripik ti to paš. Ti je zabao neki sad neki. Babo, šo moram tva ortko? Čak u hecin, hek u hecin. To je on. Čak je čer jaško je. Nauk mi oni. Bebe si malo bez... Baba, njoni ne dođa pa shield, njoni ne bo na knockin' stavim, sam duet pjuma sniperi. Fugi kit. Gas is inbound, marking new safe zone.
Ditch me. No car shield. Throwing smoke. Так у Рика. No car shield. Still the vet can match. I'm going to jail now. Tom Renda. Enemy UAV. Wait, hack. Ovo që dëmbe ma mat presh mi 3 heri këm vraqëta. E në plus i në gjallën shokët, ato duhet t'jen dëshkën ka ato di marin armë, ata më nash, starë dhe me me. Në të mojsh të kina disë. Hezë vëdi shana që ti vetë mojsh të. There, I'm going. Së në shokën në të avë. Që sa budallën, që si re? Të manollë ta. Pret da hem ka dalë. Rrëmë ka mina. Brava, brava.